Kontrolluan pamjet e skafit me fuqi oqeanike i cili po transportonte nga Shqipëria për në Itali, një sasi rreth 500 kg lëndë narkotike, e cila në rast se do të shitej do të kapte shifrën e 5 milion eurove. Droga e cila mendohet se është nisur nga Shqipëria, është hedhur në det nga trafikantët, të cilët megjithëse kanë qenë ndjekë nga policitë e tre vendeve shqiptare, italiane dhe malazeze, kanë mundur të shpëtojnë. Në Itali përmetja drejtori kufirit dhe migracionit në policinë e shtetit Genc Merepeza ka bërë me dije se policia shqiptare ka marrë informacion për ngarkesën që në datën një shkurt dhe për këtë ka njoftuar dhe palën italiane. Falë operacionit të përbashkët, u sekuestrua sasia e lëndës kanabis sativa, por trafikantët arritën të shpëtonin forcave të policisë të tre vendeve të aktivizuara në këtë operacion. Por zyrtari i policisë së shtetit nuk ka dashur të jap sqarime në lidhje me identitetin e trafikantëve apo nga cila zonë mendohet të jetë nisur droga. E dinim, por emrat janë sekret. Ndërsa për përfaqësuesin e guardat i financës, pamjet dhe fotot e bëra gjatë operacionit të ndjekjes do t'i çojnë drejt trafikantëve. I trafikanti sono stati fatti delle fotografie chiaramente. Me provat që kemi, me fotot dhe me filmimet, kemi të gjitha mundësit për të bërë identifikimin e mjetit lundrues që u përdor për këtë trafik. Si pas medjave italiane, droga u zbulua në mënyrë rastësore nga një avion patrulues italian, që prej kohësh po mbikëqyrnin detin për shkak të krizës e emigrantëve dhe mundësisë për përfshirjes e Italisë në itinerarin e tyre. Ata deklaruan gjithashtu se kanë njoftuar autoritetet shqiptare dhe italiane për të bashkëpunuar në kapjen e autorëve dhe zbardhjes së plotë të ngjarjes dhe janë vënë në ndjekje të tyre. Pasi kanë pikatur se janë në ndjekje, trafikantët kanë ndryshuar kurs, duke u larguar drejt ujërave territoriale të Malit të Zi, ku dhe kanë hedhur në det sasinë e lëndës narkotike dhe më pas janë larguar. Nga hetimet paraprake dyshohet se droga vinte nga zona veriore e Shqipërisë.